Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në këtë video e re për gaming. Sot do luajmë, do vazhdojmë pjesën e tretë të lojës Break a Lucky Block. Dhe ja, tani do shohim se mos na del në një Lucky Block i mirë. Oh, ky Lucky Block se kisha parë kur. Të provoj mirë, të hapur. Shohim që në. Oh, bicikletera, bicikletera. Është shumë mirë bicikletera, bicikletera. Ka shumë mirë. Raci. Ok, na kapi semi. Mos. E tani na goditi dhe ky njeriu. Këtë njeriu na goditi prapë semi. Tani më goditi mua. Edhe tash ne i ka afruar pak ky neve. Ne e marrim pa na u zhdukur. Por u zhduk. Mos, dashur mirë që na është zhdukur bicikletera, bicikletera. Po prap tani jemi duke hapur këto lucky blocket të tjera. Okej, shumë kod. Është shumë kod, dashur miq. Okej, tani po hapim të tjetrin. Okej, ta provojmë që dhe në bi. Ah, no, janë shumë koti. Dua që të marrë brainrota që kam për ribër. Dua që të marrë Tung Tung Sahur dhe Global for the Dream. Pippi Kiwi, Pippi Kiwi. Okej, unë të kjo loja brainrotat i kam të mirë. Në që gjithë brainrotat e mirë. Kur do që të bëj trade me mua të kjo loja mund të bëjmë. Këto janë që gjitha brainrotat e mi. Kam edhe një në katë të dy, po që është e sok sekore, po e them direkt se çfarë është. Falni pak se ngeca. Një video me se që e keni kuptuar që nuk është edhe nuk është luajtur në telefon, por e lojë është luajtur në laptopin tim që unë bëj një njërë video dhe luaj, dhe unë ndoshta do porosis, ok, do porosis një computer gaming që më bëj video atje, si mund të bëj gjithmonë me telefon videot, mund të bëj dhe me computer gaming që do porosis. Ok, kësaj herë më duket se morëm, kësaj herë më duket se morëm, mos, jo, nuk morëm. Mos e mori, dashur miq. Ok, nuk ka probleme, ka marrë. Të mbledhim pak lekët brainrotsave. Ndoshta më vonë mund t'hapim edhe private, çfarë ka kjo, më duket se do t'na gjuaj. Shko mor. Kjo ka dalë lucky block i mirë, ka dalë lucky block i mirë. Shkojmë dhe hapim. Do vijë një video ku unë do tregoj setupin tim. S'marr vesh pse është bërë kështu, por se di që unë mund t'ipi mi bëj. Edhe mund të kthej direkt këtë lucky block. Okej. Se ku më ta thyë kam kështu. Dhe të dashur miq. Dhe një video ku unë ju tregoj laptopin që unë luaj ndonjë Roblox dhe që unë bëj që kam bërë vetëm një herë video. Ke gjova që njeri pas ka hapur ta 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 sa orë. Kjo ke shku lucky blocku mi, shku lucky blocku mi. Oh, no, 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 shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Ok, dua ta marr, dua ta marr, dua ta marr, dua ta marr, dua ta marr. Tash i mos më thuaj që do bëj karakteri, do ta bëjmë respawn, na humbi. Na është bërë glitch, dashur miq. As me respawn nuk po bën. Presim pak. Sa të bjerë nga glitchi. Ishte çikletera, bicikletera Rainbow. Një bërë glitch. Okej, u rregullua, shyqyr. Do vi një video me laptopin që unë kam bërë një video për të ky kanal. Do të një video, por ja, ta kontrolloj. Për një që duke hapur të Lucky Block-un. Ko jam duke ndezur dhe laptopin për ta kontrolluar që sa video kam që i kam bërë me laptopin. Okej, kam diku tek 15 video që i kam të bëra vetëm me laptop, por tek një kanal tjetër, jo tek ky kanal. Tek një kanal tjetër. Okej, morëm këtë, nuk e di a është i mirë. Do ta provojmë. Video video është dhe u tregoj se do tregoj. Okej, s'u bë ka fare. S'më fare që e kam një indeks. Do të bëjmë fare spawn tash, miq. Ah, okej, tani më doli. Prapë është bërë glitch. Shoh mirë sa lek bën. Falni. Ku ta shihni setupin tim të ri, edhe kur të shihni setupin tim të ri, edhe këtë të vjetrin, do që do tani. Do të tregoj dhe me qa kam nisur që të luaj Roblox dhe me qa jam kam nisur që të bëj video. Kur kam nisur për të luajtur Roblox, ka qenë një laptop tepër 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 i vjetër. Dhe tani që kam filluar bëj video, kam marrë një laptop. Prapë edhe ky është i vjetër. Po them qa viti është. Viti 2021. Pra për juve do ju duket i ri, po për një gamer, për mu, që as lojën Minecraft nuk e merr sepse ka 10 GB RAM dhe Minecraft i ka 12 GB RAM. Për mua është tepër gjë e keqe. A do më vija im, nuk më vi kompjuteri i ri, do më vi me 564 GB RAM që do më marri Minecraftin. Ai që do marrë dhe super, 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 duper, duper. Njeri duke ndarë dhe bli karpetin, bli karpetin, është kot këtu. Nëse më gjithë s'ta bërë në të bli këtu. Qa është? Qa kam së më dhe një Clearing ladder. Sa me që do këtë djali. Oh, po mamat, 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 mamat. Mos, nuk e godita keq. Të arrim dhe të Lucky Block dhe shumë miq. Na përfundojmë lojën. Se më vesh që ndodhi. Okej, do në një Lucky Block, nuk e di. Dhe mirë. Frigo Camel. Okej. Bër balloni Lilo. Brunimero Trubutin. Duke provuar që nga dali. Tripitro. Okej. Okej, më që në goditi s'me marrë. Okej, të dashur miq, jemi duke. Okej, s'na ra asnjë gjë e mirë, as në ato gjë për i bërë nuk na ra. Dhe kaq do jetë edhe kjo video, sepse sot s'është se marrë në një gjë të mirë. Shpresoj të të pëlqejë shumë kjo video dhe shihemi në video të radhës. Bye bye.